Strategjia 10 vjeçare e zhvillimit shëndetësor është pjesë e asaj strategjie për reduktimin e varfërisë. Drafti i saj është prezantuar përpara kryeministrit shqiptar nga Ministri i Shëndetësisë. Sipas tij, sistemi shëndetësor duhet të bazohet në principin e solidaritetit dhe barazisë shëndetësore, ku shteti luan rolin e regulatorit. Prioritet sipas ministrit Xhani do të jepet parandalimit të sëmundjeve të cilat kurohen me vaksina. Barriera pritet të vendosen për luftën kundër duhanit dhe sidës. Shpesh duhet të promovohen fushata ushpreaji masive kundër fruth-rubeolës, nga e cila janë të rrezikuar 1.5 milion njerëz. Kjo konferencë prezanton sot draftin e strategjisë 10 vjeçare të Ministrisë së Shëndetësisë, e cila synon një reformim total të sistemit tonë shëndetësor për t'ia përshtatur kushteve të reja dhe ndryshimeve të ndjeshëm të nevojave të popullsisë për shërbime shëndetësore, si dhe standardeve të përparuara bashkëkohor. Ndërsa kryeministri Nano në 35 muajt e mandatit të qeverisjes së tij rendit reformën në shëndetësi si një objektiv kryesor të këtij mandati. Çdo lloj praktike korruptive sipas tij në shëndetësi është më shumë se sëmundja. Financimet publike për shëndetësinë kanë ritmin më të lartë të rritjes për 3 vitet e ardhshme, sepse synojmë të kalohet nga praktikat kuruese në programet parandaluese që ju mjekët i quani profilaksia e shëndetit publik. Sipas kryeministrit, në fusha të ndryshme si në drejtësi mund të humbasësh kredibilitetin, ndërsa në mjekësi humbjet njerëzish.